Drejtori i përgjithshëm i RTK-s Shkumbin Ahmet Gjekaj kanë nënshkruar memorandum mirëkuptimi me ministrin e mbrojtës në fakt Armand Mehaj që në fokus ka mbulimin medial të aktivitetit më të rëndësishëm ushtarak që do të zhvillohet së shpejti. RTK në kuadër të përmbushjes e misionit të saj do të garantoj pasqyrimin e vazhdueshëm të trajnimeve dhe misioneve të rëndësishme të PSK-s trajnim të kuadrove të reja të ushtarakëve në fushën mediatike, si dhe mbulimin mediatik të ushtrimit ndërkombëtar Defender 23. Ky ushtrim paraqet angazhimin e rëndësishëm të PSK-s dhe të Kosovës si shtet në aspektin ushtarak. RTK do të transmetoj live dhe do të përgatis raporte speciale nga ky aktivitet i rëndësishëm.